Djathi blu, më I shtrenjtë në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Është thyer rekordi botëror për djathin më të shtrenjtë. Djathi blu Cabrales I Spanjës Veriore fitoi titullin e djathit më të shtrenjtë në botë pasi njorod 2-2 kg ushit në Ankan për 30.000 euro, raporton The Independent, transmeton Plan Kosova, TV. Gjithashtu fitoi çmimin e Cabrales më të mirë të vitit në konkursin e 51 të vjetor të Principatës. E dinim se kishim një djath të mirë, por gjithashtu se është shumë e vështirë të fitosh, tha Guillermo Pens, I cili e bëri atë për fabrikën e familjes së tij në Los Puertos. Nëna e Pendas, Rosa Vada, e cila zotëron fabrikën në Los Puertos, tha se djathi ishte pjekur në një shpill në një lartësi prej 1.400 metrash, në një temperaturë prej 7 gradë Celsius, ku kaloi të paktën 8 muaj. Çmimi I zakonshëm I kabraleve është 35 deri në 40 euro për kilogram. Djathi prodhohet duke përdorur qumësht lope të papërpunuar ose një përzierje qumështi të lopës, deles dhe dhis dhe piqet në shpela në zonën Cabrales në parkun kombëtar Picos de Europa.